Do t'ju tregojmë një metodë që të pastroni melqin në shtëpi. Mund të pastrojmë krejt organizmin e njerëzit nga helmet e cilat janë përgjegjës shpesh mundit të ndryshme. Alkoholi dhe ushqimi shpejt janë karakteri kryesor në dëmtimin e saj. Pastrimi i melqish në një mënyrë natyrale. Pra se të hani mëngjes ose pini kafe, pini një lukë vaj ulliri me disa pika nga lëngu i limonit. Pini çaj dhe lëngë xhanxhafil mëse paku një herë në javë. Por edhe çajin e mentës përmirëson funksionimin e melqisë. 5 orë në ditë ndihmojnë në eliminimin e helmeve nga organizmi, po ashtu konsumimi i hudhrës në të gjitha mënyrat e mundshme ndihmon në pastrimin e gjakut dhe ju alëtson punën e melqisë e veshkave.